fatin tim ku she ka shkrua, a me këmba po me dua, unë u linda dhe u rita në pazar. Më kanë blere, më kanë shqitur, ast një herë nuk e kanë ditur, po nderi nuk e shes se jam shqiptar. I them vetes mere me të qerë, kështu ka qënë është dhe do të jetë. Pazar, pazar, pazar. Kështu hap sezoni par i Albazar më 6 orë të vitit 2012 në ekranin e Vision Plus. Një shfaqje nga Agron Lagaj me në bosh të saj lojën, shakan e gripur dhe të zgjuar me realitetin ton të ngurthyër në përmjet aktualitetit politik, ekonomik dhe social. Tërhapim sot, prazeri, materin, tregubet gjatik shqiptar, për dhe më gjesh, nuk ka pazar pa kandar. Ndër vite në skenë janë takuar lajmi, ngjarja, karakterit e ndryshme që fati dhe rruga i solli në Albazar, gjithë moria dhe problematika shqiptare në trajtën satirike. Nuk e kam unë atë që më kërkon ti! Ja Allah! Faleminderit o Zot! Shuna si jeni. Donja Beni, ju lutem, ju duhet ta keni për nder që ju heq Skënderbeu. Në Albazar vinë të moshuara që teksa pinë një kafe, qaj në hallet e njëra tjetrës. Personazhe nga jeta e përditshme, polic, politikan, personazhe që qesëndisin fenomene nga e përditshmja. Kur kujtoj le eventin edhe sot e kësa dite hoskat me qajin. Po ti me gjyke, kjo... Po flet me presidentin këtu. Pranoj Rama? Jo, s'më ka këtyre për gjithë akoma. Po një me asha është punojme. Kjo shtëpi është në emër të Dautit. Edhe unë, do kërkoj pjesën time. Pjesën të në të marrës kur të regulosh këte. E diqke, në më bësh dhe mua një qaj shërebeli. Shërbereli? Shërbeltet, po. Po, po, po. Nga vjen? I bistarondet. A je gacën ti ta luftosh korupcionin? Me ropë shpirit pomore. Pjeri Klari, ne tëso. Se nuk bëhemi ne, shiko. Ore të lutem, ne do bëhemi. Ose kur është tjetër gja. Me muë, shiko. Hep, ka zot lërë. Shiko. Gull, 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 gull. Na ka dhirë të orina e që në katër. Elë, kush është? Përgjatë këtyre viteve pjesë e skenës dhe shfaqjeve të Albazar, janë bërë pjesë edhe të ftuar special, aktor, këngëtar, instrumentist shumë të dashur për publikun. Oh, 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 ti mami, sa më shove kesh nga përgjë. Ashtu, e? Do që, do mami të pje, e? Oh, oh, si. Ashtu, e? Të ku të ka shtë tu, mas një lëbis ka me të... Sa përri kjo? Për durata nuk vet njëri. Oh, oh, për e gentili madhje, gentili. Jo, jo, jam temi, jo gentili. Sezoni i këtij viti është mjaft i veçantë pasi përkon me 10 vjetorin e Albazar, shfaqja e fundit e të cilit do të jetë këtë të shtunë orën 21, si gjithnjë në ekranin e Vision Plus. Një shfaqje si një fest për publikun besnik dhe të gjithë shqiptarët dashamirës të humorit. Shumë pikpitje, as një përgjigje. Jalla, sha janë të dhe tila? Jalla, sha kje vetë? Jalla, kush ishte ai si e kryu i këtë? Për këta në përgjën e shira, dhe flasim këtu në Stop Light, sajmë saj me Dudushin, 10 vjetë La Pazar. Dudush, skena për ju. Bravo! Mirë, kemi, e kemi filluar me Thethen, Thethja, personajji Thethes Gens Leshi, Gens, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se ka ardhë, sonda Agron Lakaj, është me ne, përshëndetje Agron, mirë se ka ardhë. Gjevair Zeneli, gjithashtu, Gjevair, përshëndetje. Inger Skura me neve, gjithashtu. Orena Bici, përshëndetje Orena, dhe Alex Prodani, Alex, përshëndetje. Gon, 10 vjetë Albazar, ndërkone pam, ajsa mundëm përmblidhnim në këtë insert hyrës, sa personaje ka në këto 10 vite? Po, realisht, duke qëndruar brënda asaj des së trenit me vagona, vagona që kanë ngelur, që janë larguar, vagona që janë shtuar, por
Në qofse do të kalojmë të gjithë, pak në shkon diku të kërreth 40. 40 karaktere? 20, jo, karaktere ka plot, 20 aktor. 20 aktor? Aktor, që kanë ardhë, janë larguar, kanë kryuar diçka të tyren, apo tjera tjera. Kurse, kështu personaje, është një lumë personajesh, ditë të themi që është, kjo premier është premiera e 308 Alpazar. E 308, që do të thotë, Estrada e Tiranës, për rreth 150 vjet. Po, me 4 në vita i bi. Po. Okej, okay, kjo është në fakt është një industri që është perpetuum mobile në lloj kuptimi, nuk pushon asnjëherë. Megjithse ju e keni këtu pauzën e verës tani. E filloni pushimet tani dhe jeni rahat apo mendja është prapë këtu tek? Jo, mendoj se ky ndoshta do thoshja jo se mund t'a quaj që është një dobësie imja, por po e them që edhe një dobësie imja, por lodhja e gjithë vitit nuk më jep mundësin që këtë pjesën e relaksit ose të pjesë e pushimit mund t'ishe një pushim aktiv, ku ne mund të shkonim në për qytetet të ndryshme. Unë kam qenë gjithmonë kundër shfaqeve të humorit në sheshe, sepse arti humorit është kovident. Me i thatë, pjesa e aktivizimit, apo e marjes me diçka, e regjistrimin të një telekomedie apo një natyre tjetër, edhe pse je brenda profesionit, je në një natyrë, brenda një natyre, por duke qenë në një fushë tjetër, luan pra si puna e futbollit, me porta të mëdha, me porta të vogla, kaqeto. Kjo pjesë që ta tash është ndryshe sepse xhirimi i filmit apo i telekomedis ka tjetër natyrë. Ne kemi provuar edhe gjatë kohës që kemi qenë pa publik që në një mënyrë ashtu është, se ndalon, e riparon, ktheu, kurse show, kabareti është me ex, dilë në sken, ke publiku më para, ke përgatit, që ke përgatit në ato 6-7 minuta apo 10 minuta. Pra, këtë do thoshja. Por, gjithsesi edhe kjo pjesë është në cilën kërkon të jo të rifreskosh, por të shikosh veten e curin e vitit të fundit që ka kaluar dhe të shikosh në vite çfarë është pjesa cilën ti kur të dalësh ti jesh më ndryshe, se humori normale që është nocion universal, por mënyrën se si e paraqet dhe shet dhe si e ndërton, kjo është përgjeshmëri individuale e çdo aktori që në momentin kur takohemi në fillim të sezonit të ri që përgatitemi, se cili sjell në fund ato burime të reja, veta. Pa. Kjo studio në fakt sjell goxha seriozitet kështu si. Jo, themi serioz fare. Prandaj jo, e di pse në fakt u bën 2 vjet, po se, nuk është faji im për hir të vërtetës, po u bën 2 vjet që kur ka filluar Spotlighti që është aq serioz sa që dhe unë vetë mërzitem. Do ndonjëherë vjen për të qar me seriozitetin e studios, me të gjithë hallin e politikës. Edhe si? Qano një herë. Si? Mos ta bash dëshirore. Qano një herë këputje. Më fto mua një herë, jo. Sot do qaj me agrollat. Jo, unë sot në fakt duaj që ta kem thethen, jo Gencin, ta kem këshu si spalj të bisedës, edhe pa, unë, ato pytje që si bëj unë për shëvull i bën thethja. E shketa me rikë i shë në bërë, në në gjithë e pa përgatit. Për si nërmale, Për shembull, Ingerin, çfarë pyetje mund të bëjmë Ingerin? Ju jela Përshëndetje, mirë se keni ardhur në Spotlight. Në Spotlight, Ta ditë e di unë ti. Am të ta ditë. Po. Po që ashtu është? Spotlight, okay. Spotlight. E thot fëthi është. Po pra. Për zënje Inge, shë mund të në thëni në i zhëshi më së ngellit marakja la? Nuk e asë një për mua. Atëherë, si ka shenë një eksperiencë që kemë mua, thethe, kështu që normale se thethja do që të prezantoj Alpazarin. Le të merr synimin e thethë. Merr një mundim. Region, nuk e pranon. Ma hëshën e të se kisha unë. I bukurisë televizive. Qartë. Imazhi e mund, për të me ma marrë a je. Po, më të në fërë një për eksperiencën të ujtë parë, në atë pazarja la, si erdhe, si ishte puna, ha një e në thujtë. Po, kështu, ku e gjithë e miku. Ku e gjithë e miku, sa lik dha e jala. Ani, këto së di të regojon, nuk di të regoj këtu, po që kështu pa pritur me erdhje, ftesa le të themi për të qenë pjesë e Alpazar, nuk është dëmtuar. Ishte Goni, që një ditë veri kishim mbyllur sezonin, ishim në fund pra muajt e verës, edhe vjen kështu, madje kemi qenë te kafja poshtë,
ftesën, domethënë realisht unë nuk e dija se si ishte historia jote, pasi ishte nga Lori. Padyshim, sugjerimi ishte Lori, nga Lorena. Po, goni pse mos provojmë që të dalësh dyshen në një model rim dhe Inger ndërkohë mbyllte një cikël emisioni këtu në Vision Plus. Edhe para propozimi dhe ideja është e Lori që ta bëjmë me publikun. Lori është asistentja e Al Pazarit. Lori pas ka marr legët, domethënë. Jo, legët e mora unë për propozimin. Lorena, po, ishte ajo që në fakt që ishte dhënë mendimin në Gonit, por tek veshët e mi tek unë erdhi Goni edhe më thotë do kisha shumë dëshirë që kemi një projekt në tetor të nisim një sezon të ri Al Pazarit. Mbeta kështu e çuditur, e kisha menduar më përpara, edhe në momentin që filluam, edhe javë pas jave, kam kuptuar që nuk do ketë diçka më të mirë në televizion, se sa të bëj një spektakël tillë. Më se sa Al Pazari. Do më dhënë, ti e ke ndarë mendjen që do dalësh pension në Al Pazar. Po pse jo? Realisht, unë prej momentit të parë, sepse nuk është në histori një spektakel i parë i kësaj natyre. Unë në parimin tim e kam që çdo bashkëpunëtor i imi në momentin që jemi në punë të mendoj se vjen në shtëpi, jo se po vjen në punë. Në qoftë se punën e kthen shtëpinë e themi home sweet home, shtëpia e mbla shtëpi. Po të krijosh që secili ta ndjej veten si shtëpinë e vet, është i lirë, të ndihet tamam i zhdur për të dhënë atë që është maksimumi i mundshëm, të marrë kënaqësinë e duhur, respektin profesional, mbështetjen profesionale. Pjesën tjetër financiare e ka gjithmonë me vizionin, por gjithmonë ka qenë. E duke qenë se ti, pasaj ti marim ato frytet që i duam në çdo javë. Kërkojmë të qeshurën, suksesin, dhe pastaj vjen java tjetër, ngrim bullseshja, fillon prapë nga e para. Fillon nga e para. Më shumë zbavitën i prova, apo më shumë në skenë? Ku e keni, edhe ku bëhet gallata më e madhe, ta themi kështu. Gjatë gjithë kohës mendoj. Varet ku të kapo. Nga hëna në të premte ne gjatë gjithë kohës. Jeni gjithkohës duke qeshur. Jeni gjithkohën duke qeshur. Ja, dukeni edhe këtu jeni momentet e provave që po i shikojmë tani. Këtu janë provat për nesër, për shfaqjen e nesërme. Për nesër, realisht, ne sa po e kemi mbyllur shfaqjen me fjallë dhe erdhë me vrapë këtu të kemi... Dukeni edhe jeni këshu do më dhënë, jeni me... Për gjithësi edhe me karikimin e shfaqjes. Nuk e diskutojnë, ndaj, ne nuk kemi nga ata që themi që këtë emision e kemi registruar të martën. Jemi live, më se besoni godin nuk është me registrim. Po ku të vajtit mund dhe Marta, pëse së të të më kurën për shumë? Po e Marta, po se të... Dijo, the, po si nëzirë gjithat palarët, lërë Gonin, se Gonin da një e ka marë staturën që mund të fokë sa dojë. E ka marë fejra ura. Tari, 10 vjetë ka Al Pazari, sa vjetë ke ti këtu? Unë kam 7 e gjysëm. 7 e gjysëm, po ti? 10. 10, 10, që më fillim? Sezonin e parë kam dalë me një monolog, dhe më thonë kam qenë puntatën e dytë të Al Pazarit, kam qenë dhe disa dalje tjera, pastaj sezoni i dytë kam qenë nga fillimi deri në fund. Deri në fund edhe vazhdimi pastaj, do më thonë ti praktikisht je, Alex, sa? 4. 4 vjetë, Alexi. Po, Inger? Unë jam e re, 2. 2 vjetë, Inger? 2 vjetë. Gjevua? 5. 5. 5 Gjevua. Po ti e më i vjetri i kësaja, ti që te ke marrë... Unë jam babaj. Babaj dhe mamaj. Si erdhe tek ideja Al Pazarit, Gonë? Po, në ishte shkëputja nga përvoja e atere ka qënë kush do të bëhet milioner, do në që drejtoj e ti? Po, në momentin që isha realizoja kush do bëhet milioner, paralelisht në atë, unë isha duke punuar për të bërë një spektakl të tillë, sepse nuk imbulon të intereset e mija profesionale dhe publiku nuk mund të shkëputja nga ajo që në fakt ditë bëjmë më mirë. Qartë. Dhe paralelisht përgatita këtë show, në fillim fare, emri fillestari ka pasur në emër të popullit. Në emër të popullit? Në emër të popullit. Në momentin që erdha në Vision Plus, takimi parë ka qenë një janar të 2012-ës, dhe ku mora konfirmimin nga drejtuesi televizionit, konfirmimin për ta
realizuar një gjë të tillë. Në qershor, në ditët e para të qershorit ka qenë mbledhja e parë e atij stafit organizativ, të themi që do fillonte ka qenë si aktor ishte Behar Mera, Arjan Çuliqi, regjisor, Lorena që ishte asistente dhe redaktore. Dhe pastaj u bën, filloi me 4-5 aktor, por si format Alpazari kjo është studio e vjetër. Po, po, kjo është studio e parë. Nuk ishte e ndërtuar si një show kabaret. Ishte e alternuar me atë që sot ne kemi me Jeffrey në Fake Off, me monitorimin, okay. Lajmi ndryshe dhe duke qenë si ti drejtë ti doje të shkëputeshe nga ideja e portokallis. Ai standardi, do të thonë ideja mos ishte thjesht, por të kapja edhe një fushë tjetër të cilën e ndjeja e rrokja që ishte një armë imja. Në përgjithësi më pëlqente ai momenti kur jepet një lajm dhe unë në mënyrë të improvisuar të flas mbi të. Duke u nisur nga ajo që realisht vetë roli dhe funksioni i aktorit, karakteri investigues, dhe unë jam i monitorus në përgjithësi i mirë i situatës politike, ekonomike dhe sociale, dhe slogani i Alpazarit është Shqipëria reale trajtën satirike komike të saj. Me kalimin e kohës afroheshin shumë të rinj dhe të reja dhe zhvendosej përqindja e monitorimeve. Dhe nga 50-50 e bëra 60-27-30, derisa pas 4 vjetësh, afërsisht 5 vjetësh, do gjysma e kësaj kohe, mori formën e plotë të kabaret. Show kabaret. Ndërkohë që Fake Off pastaj doli si projekt më vetë. Fake Off i mbajta si njësi brenda me një 10 minutësh, 12 minutësh dhe pastaj para 2 vjetë të gjysëm, me fjalë, ne hodhëm si ide për ta hequr nga Alpazari. Kemi provokuar edhe unë me Jeffrin, e kem edhe dy çunat, Aleksi me Janin, në qofë se e këmër e di që nuk të kap vizionin. I kam parë çunat. Edhe në atë kohë, çunat më zënsuar mua dhe Jeffrin, që në fjalë mjërë unë e Jeffrin, në Fake Off jemi të varur nga njëri tjetri. Po si të varur, pse të varur? Varur sepse po u larguar Jeffrey për natyrisht që bie dhe unë. Ai është drejtori Fake Off-it, që nuk e the, do të drejtori Fake Off-it. Drejtori Fake Off-it është Jeffrey. Jeffrey. Okej. Okay. Duaj. Unë jam autori i programit. Duaj një. Kuptoj. Po Jeffrey si drejtor çfarë bën aty? Është i rrept, ëh? Është i rrept. Duaj një lloj ballade se ka disa këtu që ne na mbledh çdo ditë në mëngjes. Fake Off-it, edhe i ka ngelur në kokë slogani i këtij Tigrit Tiranës. Lalieri thot, o ullu e mbushe, o që kotë mos më rije, bërë normal. Kurse unë Alban jam i vetëmi aktor në Alpazar që jam me titull nga Agroni. Si është titulli? Jo, jo. Apo nuk thuhet? Makin. Ingre, diti? Ja. Nuk e se ka të tash në ty. Mora vesh për më doja Ingeri, se shikoja që për shikon dhe me... Ingeri, Ingeri, shiko. Në ato moment, as njerë. E folura tek ne, natyrisht nuk kam kryuar as njerë mardhënet natyrës bosi, shefi, komandanti... Po të gjithë bosit thrasin të këta? Po mund më thrasin shenjë respekti, po jo se unë nuk bëj bosin. Realisht unë jam shoku tyre, kolegu tyre, unë nuk jam prindi askujt për këtyre, po në i farë mënyre mbaj përgjegjësinë e i prindi në çdo raport dhe marrëdhënie të çdo kujt. Ta këshilloj, ti tregj vreti apo tjera tjera, por ama unë kur luaj, a ishë baba i dytë, unë jam baba prindi një, e prindi dy. Jeni, atë po me ndoja, se Jeffrey ka dhe një vështrim shumë këshu, do me thëmë. Prinderor. Jo, po, do drejtim tëndë, do me thëmë. Më flasin sytë, më flasin sytë. E ke dashurine e shprej në gjdo moment, edhe nuk i bje fjalla po është gonit. Dhe është e rëndësishme, është e rëndësishme me kësë erdhe vetë atë ditë që na pe në prova. Po, atë ditën. Edhe e pe vetë atmosferën e punës. Në momentin kur unë atë e quaj kimi profesionale, janë të gjithë të shliruar, mundohen të japin maksimumin duke filluar që prej leximit, dhe pastaj, ka dhe rastet të tila që na ka ndodhur, shkryemi aty në tavolinë dhe dalim në skenë nuk qesh njeri. Ka dhe plot rastet të tila. Ka raste pastaj që surprizoni me të qeshur e spektatorit për një gjë që... Jo, në prisi jemi të përgatitur, kurse përsa i takon Ingerit në të që theti, në prisi Ingeri ka ruetur gjithmoni një profil të një natyre që nuk para qesh... Nuk qesh? Jo, qesh shumë, po nuk qesh si që duam ne. Kalon një busjesht e tinës ose kap celularin, si kur nuk dëgjon se që andot, atë që tha agenci pak më parë.
Artisti i madh i Al Pazar. Alex, ti, se Alexi me mbiemrin Prodani është natyrisht pinjoll. Ky është pinjoll i Prodani. Prodani. Prodanve. Është nipi i të madhit Alexi, Alego Prodani, por dhe jati Albano Prodani është një aktor humori shumë i mirë, shumë i mirë, prandaj e këtij i bie tamam që Darda bie në Dardh. Ëh. Edhe Po ky është bërë dy Dardha bashk. Ky jo dy Dardha bashk, për arsye të thjeshtë se un jam nuk dua ta nis kështu me fjalë, po absolutisht që ndiem shumë i lumtur për rritjen me një hop cilësor të Alexit në kohë. Sa vjeç je Alex? Sa më? Nuk tregoj. 25. Si nuk tregohet? Pyeta Ingrid, pyeta Alexin. Po ja, po ja anglisht, po ja anglisht. 25. Okay. Edhe Alexi është rritur sepse në gjithë investimin e punës është shumë e rëndësishme që aktorët të kuptojnë që të bëhen vetë zotër të prodhimit të miellit. Pra ta sa që a pse shesin dhe miell këta? Shesin miell. Oh. Domethënë unë jap një sinopsis Alexit për shumë, ose edhe Alexi vjen me sinopsis, mm-hmm. e prezanton, thot gonu dua që të bëj një të tillë të tërë dhe pas dy ditësh vjen me një tekst ose të nesme vjen me një tekst. A janë dhe në një lloj kuptimi autor të materialeve të tyre. Kryesor i yni, sepse dihet që jo të gjithë dinë të shkruajnë humor. Por në momentin kur e njeh personazhin mirë aktori, o di ai ta punoj dhe ta bluaj personazhin e vet, ose ka pra duke qenë gjithë bashkë, këtu ka një natyrë tjetër të cilën e kam si parim. Këtu nuk ka për shkakun që Alexi vjen dhe do të mbrojë vetëm punën e vet. Alexi duhet të flasi për çdo personazh. Jeffrey do flasi për çdo personazh. Do folti? Po, për çdo personazh. Do të ngrihem çika. Opa, ngriu pak, ngriu pak, ngriu. Ah, ashtu. Ua, sa të peshoj fjala më vonë. Ai shumë i peshon fjala sa që po shkon të poshtë më poshtë. Edhe duke qenë si e till, të gjithë flasin për një personazh dhe njëri flet për gjithë personazhet. Ky është parim pune, ky është parim i tavolinës sonë. Një për gjithë dhe gjithë për një. Absolutisht. Është sistemi zinxhiri i prodhimit të ideve, por dhe i të shkruajtur. Ka Alexi, shumë sa ka fol Goni për ty, Alex? Jo, vetëm Alexi. Jo, mirë, për Alexi, pritë se, e shohë, do flasë është për gjithë. Edi ka shkruajtur dhe Genci këtë sezon nuk o gjithë, ka patë të gjithë. Hop. Po, qapëm, pëse shkruan Genci të Jo, shkruan Genci, por këtë sezon e ka pasur, kam pasur në ditlindje në 24 prill. Po. Edhe... Edhe kjo. Genci absolutisht që edhe në momenti kur nuk shuan e pasuron dhe pa tjetër që shton pjesë të karakterit vetë bërnda asaj që i jepet nga e shkruara. Në filozofinë e punës, mendoj që të gjithë janë bërnda këti zjarit, e ushqejnë zjarin me dru vetë, si të thuash, për të mbajtur të mamë në gjuhën tonë, i thonë bubulak. Zjar, për të mbajtur zjarin bubulak. Pa. Alex, para kësaj ke pas përvoja të tjera në apo kjo ishte përvoja jote e parë në skenë? Sa kam mbaruar shkollën, bile s'pam mbaruar shkollën, kam qenë në vitin e tretë kur jam futur në Al Pazar atë. Dera e parë që më shtapur. Dera e parë që të shtapur. Edhe ti që ishte derë mirë? Ishte derë mirë. Ë? Ishte dhe unë jam mirënjohës Gonit, thash, këto duken kështu sikur jam, po unë jam një mirënjohës vërtet. Të gjithë stafi, domethënë që më kanë ndihmuar Xhevos, jemi nga anë tonë. Karovi ta thosh të kryesore, është kolonjarë. Mos kujto se ka qenë Aleku i Korçës, pa është me origjinë kolonjarë. Nuk si harroj ta thosha. Ti faleminderit që më informove, se unë nuk e dija. Baza e Al Pazarit është kolonjar. Kolonjar janë të gjithë. Tre çunat e rinj janë nga kolonja. Të gjithë janë nga edhe tre çunat e rinj. Edhe ori është nga kolonja për Shkopi. Është nga Gramshi, po afër me kolonjën. Me kolonjën. Edhe unë edhe pak. Edhe kjo është nga kolonja, po nga Laç. Po që nga kolonja. Domethën Al Pazar është si thua është nga kolonja. Kolonja. Edhe ti nga kolonja. Un jam vllai kolonjarit. Ne viti 11 mund të themi që ja, unë jam të rekëndë që si është rekëndë që i Gjefri, kolonjë, të pelen, skrapar. Jo, më është po përmeti ku e lamë. E kolonjë, e nga truam për me. Po, unë... Po, do me dhenë, kjo fakti që ishte kolonjar është e rëndësishme. Është mirë, është mirë, është mirë. Ku të gjonë kolonjë, mos të abit është kolonjar, është mirë. Ske qarë flet njërë. Ja, ishte në kolonjë pa qati, në rësek. Po, mirë, është ka... E ka Ati ku e lagoni, do të thosha. Ku e lagoni? Edhe një material që vjen, që lexohet për të parë, do të thosha që foli pak më parë për kimin, me të dëgjuarën e parë se cili e di se ku do cili është ai personazh, e kupton kujt i shkon. Dhe shumë e lexohet shumë ngoni se
ajo që e di e ndjen se cilën do të ngre vetëm të rolin e dua. Jo, jo. Për kështu kemi Jane Famën. Vetëm një po. Po ne kemi Jane Famën që e lexoj unë edhe them, i them që kush mendon se e ndjen veten. Edhe këtu. Tak direkt Jane-i. Jo, bile kam lexuar 6 materiale rresht, të 6-ta u ngrit Jane. Edhe ne sfit nga Jane-i. Kjo normalisht tavolina është për kaj, por unë mendova që të kishim një larmi të kohës të këtë të në fakt do ishte shumë bukur ashtu siç ishte në tavolinën e punës që të ishim të gjithë bashkë. Ishte gjithë biseda. Kur të bëni 15 vjetorin, unë do e kemë më të madhe tavolinën. Më të madhe do kemi dhe ne skenën. Kështu që do të thonë mund të marrim të kemi dhe mikrofona më shumë. Atë kemi dhe 7 janë ata po. 9 or 9. Jo, më na pa. Aha. Vërtet, do me thënë, ajo që më ka bërë përshtypje mua, për periudën që unë që kam filluar shumë erët me Gonin. Po dhe mirë. Të punoj edhe, vërtet edhe unë, ndjeva kënaqësi kur mora ftesën për të qenë pjesë e spektaklit, se ishim bashkëruar me atë të vjetërën e, 4 premiera në vit, ama 4, po, jepnim për ditë shfaqe. Këtu ndodhje kundër, ta shpejtësisë, këtu vraponin gjerat. Tu kur takojemi në shtator, themi, po afrojmë vit i ri, e kupton, aq shpejt ikin gjerat. Ose kur takojemi në janar, filluan pushimet e verës. Po, do më thënë, vrapojnë edhe çunat e rinë, vrapojnë, edhe unë gjithmonë, kur shikoj këta, kujtoj vetën time, kur në kanë hapur dyert, për erë të parë dhe neve, dhe mundohemi që, ndoshta se bëjmë do të 100% atë që kanë bërë të parë tanë për ne, ta bëjmë ne për këta. Po Goni, vërtet që, është vërtet një dritare, si që e tha Aleksi, dhe pa pikë dyshimi vend tjetër për të promovuar këta çuna të rinj më të mirë se këtu s'besoj se do. Absolutisht. Po ata që kanë ikur kthehen. Në përgjithësi ka dy lloj largimesh. Ka largime pa kthim. Unë kam pas gjithmonë parim nuk kam larguar kur njerëz. Njerëz që kanë kuptuar vetë që duhet të largoheshin. S'kishin çfarë të jepnin më. Dhe njerëz të cilët kanë ikur dhe kanë gjithë të drejtën diku gjithmonë kam thënë që kjo është një derë e hapur. Arsyeja për cilën është larguar e justifikon qëllimin. Kuptoj, nuk është larguar, kurse kur është larguar për interesa të tjera, qoftë edhe profesionale, natyrisht që ne nuk kemi magazin hyrje dalje. Unë kam thënë në mënyrë figurative që ky është një tren me shumë stacione, stacion që zbret, stacion që hypën, por e them që në një mënyrë ka marrë dhe atë trajtin e një shkolle, dhe të rritjes dhe dikush që e ka ndjerë veten që është rritur aq sa ka dashur të krijojë një dritare më vete të tij, patjetër është e ka ndjekur fatin e tij. Patjetër. Orena e mban mend rolin e parë që ke bërë këtu? Ta nisim mirë nga shkurtimi i emrit me Ori më mirë ori, sa Orena ori, se më okay. Shumë i çuditshëm emri qatë. E mbaj mend, kanë qenë dy role, një kam pas atë që bëra dhe audicionin te policia, te Alo Policia, një police nga Vlora, dhe një tek shoqet. Këto kanë qënë dy rolet e para që kam dalë për erë parë në Alpazar. Si ishte reagimi me... Uf, po tash reagimi nuk e di. Unë kisha shumë emocione, në fakt, se kam një të përbashkët me Aleksin dhe unë isha akoma në akademi kur kam filluar punën. Nuk e prisja në fakt që do e fitoja audicionin, sepse erë... Tjerë dhe u ofrove vetë? Jo. Alpazari kishte nevojë për një vajzë. Kontaktuan të shkolla me pedagogët dhan numrin e gjithë vajzave të kursit që ishin në grupin tim, erdha tako vagonin, më sugjeroi që si që është tek, kërkoj një vajzë, ta për shembull të Alo Policia, çfarë mund të bësh, dhe të nesër me kisha audicionin, duhet me ndoja si kush isha, emrin që dhe i vendosja personajit, dialektin që mund të flisja, dhe në fakt audicionin do shta nuk e dija e ka kuptu Goni atëherë kur unë e kam bërë audicionin apo jo, po ka qenë një gjithë improvizim nga ana ime, sepse praktikisht nuk kisha menduar asgjë. Edhe kjo ka ndodhur tani po e marr vesh. E shketa për ikuje. Bum bum. Si ishte munda e bashu na mostrosh një moment të audicionit. Të audicionit. Të asaj çfarë bën në audicion. Të personal, bën të Florës. Infermier. Po, të po. Prezantoj jam Ori. Jo, rëmore, tashi, unë jam Sisi vla, kemi ardhur këtu se kemi për të bërë një inspektim. Asë njëri mos të pi, asë njëri mos të bëj, asë një gjë, dakor të?
Gati, dilni, gjeni, ku janë kriminelët? Se nuk e marrë vesh, ore nga dalin lajmet. Unë isha duke bërë mua bete lajgja me njërë. Një fash do dalim të kapim kriminelët, doli lafi. Dakor, një një për linë se e zonjë. Falimderit. Ishte përgjie komandanti. Falimderit. Përgjie komandanti. Karamani. Karamani. Shef Karamani, kulista i. Doli gjithë batalioni. Kjo ka qënë. Pastaj ajo që mbaj mëndë, se duha të them këtë gjënë. Kisha bërë audicion ditën e parë, ditën e dytë ulemi për kafe, u pranova, edhe duke mos e njohur fare Gonin, thjesht duke e parë nga ekrani për vite me radhë, qoftë nga Telebingo, qoftë nga Portokallia, qoftë milioneri e gjitha. Ulemi të kafja, që pim kafe në mëgjezit praktikisht gjithë bashkë, grupe, të shënë cika, dhe atë ditë isha dhe unë të kafja ku ishte Goni, Lori, dhe më thotë, po duke mos e njohur fare, asë shakate ti, asë ori, tha që të bësh pjesë e stafi, tamam, duhet që të mësillësh analizat e gjakut, analizat e tensionit, tiroides, gjitha dhe pash, okej, tha shun, seriozes me iden që duheshin, këtu këputit qeshurën, që të me thënë gjëja nuk duaj. Së fundmi, kam mendoj që ja kam kuptuar i që kësha kanë kur i bëm, dhe qesh para se të tjerët. Qesh para se të bëj shakanë? Jo, qesh para se të tjerët të kapin. E kupton, raport, ajo e kanë në interpretimin që kur kanë artë të rinjë, unë kam përdorur të njëtën armë, edhe kjo ka qeshu i përte për të shirurat të që vjenë, shiko se kjo për më shaka. Në këtë loj kuptimi, po ju e nga cmoni goni? Së të nga të smoshonë? Së të nga të smojnë farë këta? Si do mos në ato ditët, kur është me djetë për shemë, nuk nga të smojnë farë. Që mbanë djetë goni? Ku ka nevoj për djetë goni? Mbajt njërë një djetë e mbanë. Ata një djetë ishte 28 ditë. Kjo qaqë e ori djeta? Ajo që sa vetë një një një? Vegane. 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 Një të merë. 28 ditë ishte e që... O, kur të themë sistemi i nervor, kush guzon të të mflisë, qatë e? Sa është data sot, mbaje mend. Aman, shef, hajë, qikë, se da t'ikë. Dhe ditë që e marova në këa, sa të të mjërë. Festa e madhe. Mirë, kalojmë publicitet, rikëthejmë pas pak. Problemi nuk shtrohet që a jemi budalej. Shpuna të shi që mos budale lepse në shumë, e kuptona? Pjerishës ti t'i hasha, a e vetë më i fërë! Në gjithë! Tre pak drejtë. Drejtë jam. Jem, ha, sheshtu. Dekë. Ma drejtë, ha. Sheshtu. E ha, ki nuk bje jese osi ku lapizës. Kesh 20 djetë që apirova pa jame. Pasaj 50 djetë që apirova me nderen. Qka me hequr se më ka ndodhur nga që shtërëngosha për fëmit. Kam pjellu 14 fëmi, unë shtuam. Po se ma të ko, si pillim neve, jo si i sot janë këto me julë që zarë që pillni ju. Dashuria kalon nga stomaku. Të këto! Amerikani nuk e vret mendje. Anglezi nuk e vret mendje. Ne e vrasim shumë. Do dhoni ju po si snajsëm, e vrasim për tjetër. Da me të ma ju në këtine në ndreshja të... Tani, asa her kalona i pran afer meje, më ere e sytë... Në gënte, nuk e ke problemin me sytë. Problemi është se në të orar fik lalieri dritat e rrugës. Ashtë vapo apo kam si se këldion, më fëndiqë. Gjënër... I po i budalaj? Po. Unë jam presidenti. O Shqipni, e mjera Shqipni, kusht ka fak ju në kryet një hi. A të sheshim së ndajë? Më ka dërguar Edi Ama letër. Po letër si ajo nga ka dërguar të terme, mor. Kam shkuar mua, nuk shkuar juve, e kam tjera gjëra. Ishte gjithë shkan që kishim pregatitur për sëtë mikesha të dhëmshura dhe shumë seksi.
Kush vetëm hante? Fiqo. Fiqo vetëm hante. Je nuk e se ha mëmje, për e nështu i kanë këshu si që për të gjugit. Gjugit diçka. Sa për të thyrë pak ujnë. Personajet, do në këto karakteret... Në, kjo duket si karaktere. Karaktere. Do në kjo duket pak pyetje këshu, do më dhënë që është bërë rëndom, po... Do më dhënë, ku i gjëmoni, ku i gjeni, ku i... Po pa tjetëri që... Ka referenca reale në to? Ka referenca reale. Nuk them për Sali Berishën. Nuk tjetë edhe pjellë e fantazis, pa tjetër. Po kryesisht, kur e themin atë në Shqipëria reale, në trajtë në satirike komike të saj, çdo kush në momentin që fillon materializon, një x personaj, dikush merë diçka nga familia e vetë, dikush nga ata që ka njërë, komshin, shoqëri, apo që varet gjithmonë nga mosha që ka karakteri apo personajë që luan. Sepse kuptohet që diçka mund të lindi dhe nga hiçi dhe mund të jetë jashtëzakonisht e bukur. Unë nuk e di për shkakun se ku mbështetet Genci që bën Surrelin. Ose mbështetesh Genc që bën Surrelin? Nuk e di, por në qoftë jo, në fakt me Surrelin pa të qenë ajo ishte Xoni Fiqo. Po. Pastaj bëm unë Ori që po, imitonte Beharin me Xonin. Me personazhin e Zonit, kur ishin... Ori imitonte Fiqo. Fiqo, mamin, Genci imitonte babin. Babin, aty doli Surreli. Aty doli Surreli, pastaj. Po, do më thëmë... Pastaj shkoj Edi Rama atje. Jo, ishte Edi. A, ishte? Okej, në regull. Po, sot po më thoshe për... Apo të martën, ku më the, se mbaj mund? Të martën, se sot isha në shfaqe. Sot ishe shfaqe, pa te të martën. Ta ju kujtova. Si këmë, ikin ditët, në gjeshe për jërë. E, se është e martën. Po më të regoje. Sot se është e martën. Po më të regoje për disa personaje që në fakt ti nuk shkon as larkë për t'i gjedur se i kemë palatin tëndë. Po, kërësisht ri brënda saj... Natyre, unë kam pasur në kokë për të bërë një tip telekomedie, duke mbështetur të ka jo njësia që ne, ose nukla që ne quajmë palati 676. Që të gjithë në momentin edhe, kërë konceptualisht si skenografi, është një ambient, është një lagje, është një palat, aty është një supermarket, aty, do me thonë, geografikisht është gjithë shka, se edhe duke qënë që është konvencionale. Duke qënë se tilë në shdo palat ka karakter dhe personaje nga më të ndryshmet, edhe një personaj të tilin që e materializova disa kohë të kë Behar Mera me personajin që shikon të shdoj gjë me fjallë të thoshtë si një burë me fjallë të kë shikon të shdoj gjë unë nuk e mendoja që aji shikon të kushdoj që jynë të dilte edhe dole, sa dole nga shtëpia unë zotë ja gronë, Kosandina iku këteja edhe më bërik të shumë po projtojtë dhe njerë tjetër kur kisha arru kështën që agroni nuk ardhur akoma dinte kush hynte dhe kush dilte mbande shënim për gjithë se cilin tipikisht që ndronë për shumë bëj fjala edhe të kanë nea edhe të kënoj personaj tjetër që kështu se më vonë ka lindur dyshja anea Gjevojica Gjevojica, po Gjevojica kërësisht mendoj që meren nga realiteti mund t'jenë spontane si që ishte Ademi për shemull ishte shumë spontane karakteri Ademit sepse doli me krushit nga malësia po, kemi patur një material që realisht koha nuk premton t'i bësh gjitha po, unë mendoj se retrospektiva do ishte më e bukur se sa materialet e fundit sepse publiku i njef dhe duke i par pas 10 vjetës ose 8 vjetës duke së një gjë do kishte kujtes dhe unë e kam menduar gjiles edhe beset e këti sezoni do t'i ndërtojmë bi me materialet e dikurshme dhe ka qenë një krushit me fjalli ishin nga Gjirokastra me krushit nga Dibra që bëni krushin dhe aty ka qenë personajji i Ademit nga Genci. Këtu përshikojmë Robert Nërnigën, po ka pasur, e pa më fakt në retrospektive në pjesës parë, disa nga personajet big, po themi, që kanë qënë fëtuar, apo jo, në Albazar. Ka qënë një qëlim, gjithmonë në qëlimin tim ka qënë që t'ishte ajo estrada e famshme shqiptare, dhe kërësisht asaj i ri si bosht, më përqenë ajo që ne quajmë humori familjar, dhe doja që në skenën tonë, në ekranin tonë, e ndjera i rëmë. Figura të cilet në i mënyrë koha dhe mosha i kishë lënë diçka mbrapa, dhe unë kisha dëshirë që ata të ndjeni vetën si në shpinë tyre dhe njëkosisht të menin atë entusiasme të dorëtite ose dashurin e publikut. Dhe e kam shijuar maksimalisht, por nuk mund të premton dhe të vazhdojnë dhe gjatë. Kam vazhduar diku tek
një vit e gjysëm. Një lloj nostalgjie, po themi brenda për brenda. Dhe nga aty kam iniciuar me shumë sukses dështimin festivalin e humorit shqiptar, që doja ta bëja në fund të sezonit. Bëja festivalin e humorit shqiptar duke mbështetur në disa trupa estradash dhe fillova të bëja një lloj kështu takimi kontaktesh, dhe një nga ato ka qenë në momentin që zgjodha mora Romeon, pra një nga vëllezrit Binjak. Kam marrë në Vlorë duke brenda kësaj ideje. Por dështove me sukses sepse trupat kishin vdekur në një mënyrë. Kishin vdekur. Ti ngjallje donte një super investim. Pra, si thua, do ishte në politikën e qeverisë të shtetit që të ngjallte trupat teatrore dhe ato të estradës. Një gjë që nuk ndodh. Se duke futur brenda kësaj teorisë këtij tash kyotër kapitalizëm, unë ua them dimë dhe vajzave që kam aty, duke patur që kam një lidhje të fortë me Greqinë, jo në aspektin thjesht njerëzor se kam vëllezrit andej, por jam shumë i lidhur me artin grek, me humorin, me teatrin, dhe them kam një lumturi të jashtëzakonshme kur vetë shikoj në një teatr, shikoj radhën diku tek 50 apo 100 metra që rrin radhë. Dhe të mos harojmë që sot Athina ka 176 teatro. Kurse Tirana 1 milion banor, fjalë ka 2 teatro, një eksperimental dhe një edhe teatri. Pra, unë e shikoj që në momentin kur njerëzit kthejnë syt nga teatri, mendoj që aty ka fituar shumë elementi i qytetarisë. Mirë, po gjithsesi edhe kjo një lloj, domthonë, duke pas dhe publikun brenda etj, është një jetë artistike e qytetit, ëh, një premierë çdo javë me ka një diferencë. Dhe për hir të vërtetës, domthonë, janë katër shfaqje të tilla të mëdha, po themi që bëhen në katër televizione. Po, si asnjë vend kështu, por në përgjithësi kam për ndoshta edhe koha është bërë më e rrëmbyeshme, është më shpejt, dhe interesat dhe dëshirat e njerëzve konsumohen nëpërmjet ekranit, nëpërmjet YouTube-it, TikTok-ut apo te Facebook-ut, më thash, pra ka forma mënyra në të cilat njerëzit e gjejnë humorin. Por unë mendoj se ai teatri i gjallë, pra nëse do marrim një shfaqje nga kjo jona dhe për një muaj ta konsumojmë me publik, unë mendoj se duke ndruar publiku shfaqja ka po të njëjtën shije dhe po të njëjtën fuqi. Kurse ne e konsumojmë me një javë. Është e vërteta, domthon ajo ikën mbaron pakotohet atje edhe një investim i madh profesional dhe një djegje me një eks, si të thuash. Kur faktikisht është një lëndë që mund të ecë si nga një lëndë mund të krijosh një bulës për një telenovel, për një telekomedi apo qoftë edhe për një film. Po ne i konsumojmë, po të bëjmë për shumë duke bërë retrospektiv, mund të shikosh, wow, pas kemi bërë dhe këtë. E thash, janë 308 premiera me këtë të ditës së nesërme. Me këtë që realizuam sot dhe që shfaqet nesër. Dhe që shfaqet nesër. E kemi mjeshtrin e koherencës atë të dysh. E të kap atë direkt farzën të bërë në shean. Ta bën oqean për njerë. Ta bën bulgje në oqean, e. Mjeshtri koherencës, tak, tak, hec, qetri, radha. Po pëse i koherencës? Këtë nuk e... Sepse shfridzon koherencës, shanë do dhikësa jave, Allah, hadi këtu i thënë, shau, bo, shau, koherencës. Ka raste, edhe për momentin e fundit, vjen një material që ka ndodhur ngjarja... E shketa për në kujë, për s'ma kujtoj, se më ka arthethja të prapë të në mëzishë. Gjeci ka një veçori nga... është dhe Marvi që ka ardhur në kontor. Një minutë se ju po qeshti me njëri tjetën, po ta kuptojmë dhe ne. Marvi Tafaj është aktor nga Durrësi, që është me ne prej nëntorit. Po. Kjo është një prurje e mirë, dhe... është tek 40 vjeç, është, pra e fusim tek ai brezi mesëm. I mesëm. Dhe ai bashkë me Marvi është më i madh. Belbëzojnë, janë ulur në poltron për shkak të këtë dhe bëjnë për të flasin për art. Janë gjatë gjithë kohës duke përsëritur tekstin. Edhe unë kam regjistruar njëherë atë dhe ai pa dalë nga kapi. Faktikisht karaktere që kam do të punoj shumë me kontrastet, por nuk fillove vetë, bësh mimikë plastike, nuk merr formë karakteri. Nuk merr formë. I bën stërvitje, ngrohen, bën zemin e personazhit. Zem. Dhe një minutë tani se unë mua më iku filli i kësaj. S'ka probleme, këtu po kishim tek personazh. Jo, pse na u kujtu Marvi tani? Marvi ne kishim tek të kjo që flasim. Okej, po sa i tha që merrni material të premten që më nxiu jetën tha. Është ajo e koherencës që kryesisht ne errokim edhe ngjarjen e minutës së fundit. Errokim, e bluaj, unë e marr e shkruaj pa ose bëj fjala Aleksit, djalë, i them, ka ndodhur kjo ngjarje. Nesër dua tekstin.
Natyrisht si do të masirit e, por ka goditur, ka goditur, mos e ka goditur, unë hypim mbi tekst, me fjalë dhe shpëtojm materialin. Pra, ja marrim dhe sekondën e fundit. Edhe në qoftë se sigurt nëpërmjet një telefoni, me fjala vjen në orja kush në këtë thotë goni ka ndodhur kjo, mbaj mend një material. Ka ndodhur kjo. Pas një orë ajo me dhash tekstin. Atë dekurit mos dali asnjë nga po. Lokali se vjen policia, asnjë mos dali. Dhe e kam bër, e kam shkruar materialin dhe për një orë kemi nxjerr. Për një orë kemi nxjerr skenën. Po. Edhe kjo është që për typja, prandaj thash që shpejtësia e realizimit është kjo që më erdhi ishte me thethën, po vetëm monologu hyrjes ishte një faqe, në pas 2 orësh në vazhdonim regjistrimin. Shumë pikpyetje kjo. Edhe kisha një stres aq të madh, goni fillova undë, goni fillë. Filloi po xironte. Si do që të jetë Genci dhe po ta marrit hënën tekstin prapë ke duke bërë prova? Jo, jo, vetëm kur jam kështu. Let, kaq punëtor. Si nxirr gjithë orit, lut. Jo, po ka kaq memorie dobët ka. Apo është kaq i paaft sa që i duhet punoj shumë që të. Jo, jo, jo i paaft. Po ka njerëz që bën. Në momentin për shkakun me Gencin. Dhe me çaj kishe këtë. Reagimi i Gencit, kaloi Genci. Ka një gëlltitje, ë? Shpet, zjarë, për 2 orë, mbyllet shfa që janë barojmë. Tani, një gjë që juve e dini që goni e ka shumë i natë. Që ju s'duhet ta bëni kur. Korrekcia. Korrekcia. Orarin, po marë ndoshta, po. Orarin. Qarë, po të vënohër që ndodhë? Allah unë rrujt. Unë s'kam një gisht. S'ke një gisht? Një gisht. Jo, korrekcia, jo, po të ndodhi, disiplina e gjithë. Jo, po të ndodhi që ndodhë, po nuk ndodhë. A nuk ndodhë, s'ka ndodhë asë jërë? Nuk jeni vënuar kur? Jo, jo, ka ndodhë, më ka ndodhë. Më s'ka kalë tashi në bëmë e sikur... Po pëse nuk do bëjmë shaka? Jo, rritu. Po goni vetë është vënuar në një? Ka marrë gjithmonë Leo se ka njoftuar. Kujti me Leo, i me Leo Gjefrit? Grupit më gjithve, Lori njoftuar grupin që... Një temi që... Edhe i mbajun. Në fakt... Prindi nëmër 2. Komandanti nuk vënohet, por e vënojnë. Normalisht, gjithmonë ka njerës që e presin, që duhet të takoj. Kështu që... Jo, kryesisht unë vrapoj për të qenë korekt. Do më thënë, më pëlqen... Respektoj vetën ti me radhë parë, respektoj dhe të tjerët që punojnë me mua dhe është mirë që të mësojnë me disiplinë e punës, sepse kotë nuk ka dalë si shprej e koa është flori. Ikën, nuk këthejet mrapa. Po e humbe, ikën. Dhe si e tilë, mendoj që është mirë që të amarim edhe minutën dhe konë, por nga na tjetër, edhe gjatë kohës procesit të punës, ne nuk është se irim thjesht temës e diskutimit. Absolutisht, gjatë kohës që nisim për një diskutim, kalon dhe hapje një diskutimi familjar. E një historie, e një gjë të treguar me qeshur, pra krijohet ajo që thash, ajo kimia e marrëdhënies, pra njeriu duhet të ndihet ngrohtë e mirë. Prej momenti kur unë nuk kam mbajtur, kam diskutuar edhe gjëra që janë të familjes të cilët ndër këta marrin pasqyrimin, tek ajo, natyrisht pra e ka marrë gjithatë statusin e njeriu, të them të përgjithshëm në marrëdhënie me këdo. Kuptohet, ne aty nuk kemi që shikose dashuria jonë me njërë tjetërin është në hajë. Ne respektojmë njërë tjetërin, respektojmë punën. Pastaj, filozofia e suksesit e tilë është. Po ke një marrëdhënie të tilë, mendoj se nuk dështonë kur në kurës. Absolut. Se duhet që ti i jepi dashuri, jepi pasion, dhe zoti ta shpërblim po me ti në të monedhë. Kjo ka qënë edhe pjesa e dinamikës të suksesit vit pas viti duke u rritur i Alpazar. Është më i bukur tani apo ka qenë më i bukur për para? Unë kam, kështu e kam figurativisht, është ngjan me fluturimin e një avioni. Në momentin kur ngjitet, është ajo rrapëllima e avionit, ai shkëlqimi që rritet, dhe pastaj fillon vështirësia në momentin kur merr atë monotoninë, fluturimin, dhe duhet të ndjesh ato turbulencat. Turbulenca duhet të ndjesh sepse do apo nuk do, do bjesht në një farë monotonie, si do që tjerë, do bjesht. Dhe gjithmonë kam kërkuar që edhe në momentin e konceptimit të skaletet të mundohem që në çdo javë të ketë ndryshim të 3-4 nuklave, mos jetë shfaqja po si njësoj. Por e rëndësishme këtë e them. Në qovë se në një shfaqje ke kapur 2-3 temat të koherencës, të atyre që ka ndodhur, politikisht, apo ekonomikisht, apo ngjarje sociale familjare, e ke rokur, e ke edhe në skenë, ke marrë atë që duhet edhe kuptohet. Unë e konceptoj si një tavolinë, ku janë të gjitha llojet e pjatave.
fillojnë pjatat e para, të dytat dhe ajo që është qendroria. Mendoj që kështu bëhet më bukur dhe ajo që unë e quaj mozaiku i humorit, dhe si e tillë askush tek ne nuk ka raste që mund të kenë dalë në skenë vetëm me një fjalë ose pa fjalë fare. Dhe duke qenë si e tillë, mendoj që bukuria ka ardhur duke u rritur, duke u rritur. Do të jesh më mirë sot. Me këtë po më thua. Sot do të them këtë. Sot aktorët janë më profesionistë, janë rritur. Pak më parë tash, ky erdhi nga banka të shkollës, mbase nuk e kishte shkuar në mendje se mund të shkruante. Dhe puna këtu e solli tillë që sot Aleksi është lider i personazhit të vet. Ose i lojës së vet, asaj që bën. E shkruan qoftë edhe duke sjell me gjithë sinopsis. Dhe thot për shkakun shefi kam sjell një material të natyrës së tillë. Natyrisht ne jemi të sinqert në të qeshurën, unë nuk qesh kur si shef, unë qesh si agron. Dhe më pëlqen humori, më pëlqen e bukura dhe tani jam tek ajo që ndron çdo njeri që ka një investim të përmasave të tilla. 30-40% e stafit shkruajnë. Nuk është pak. Dhe në që janë autor të teksteve të tyre. Absolutisht. Jo që diskutojnë, japin dhe ide. Sepse unë i ushqej idet i ushqen Gjefri. Gjefri nuk shkuan material. Por Gjefri t'i jep një bulës të mbush filxhanin. Pra të kryon këtë mundësi se ka gjithë pjekurin dhe gjithë aftësin, ose më sakt të themi që humorin e ka të vetin. Sinopsis 30%, që i themi në. Është brenda rolit të emisionit, pra them është një krah mbështetës i fuqishëm tek unë në çdo gjë që hedhim dhe bëjmë në tavolinë. E ka Gjefri je shumë i urti. Rri vetëm po onë. Po le të guxoj. Jo vërtet, po. Jo, di ka frikë se nga që është drejtori në Facebook. Nga që është prindi 2. Po unon. Aty më fletare, këtu ka frikë se ku jam unë drejtori. Këtu je ti drejtori, kështu që ndryshoj rolet. Jo, me që zure në lojë shkrimtarët, pavarësisht gonim mban barën kryesore të Arsëll, siç e ushqejmë edhe neve me një histori që po i pëlqeu atij e ke të bërë. Po kemi edhe disa autor të tjerë, miq të Gonit që ndihmon. Petra Qurku, Agron Goga që janë në mënyrë permanente prej 10 vjetësh që shkruajnë. Bashkautor, po që shkruajnë. Tani në këtë vit kemi një bashkëpunim edhe me Gert Selenicën, është gazetar në TVSH, por ka pasion po shumë bukur dhe ai është një nga bashkëpunëtorët, ka shkuar, ka kontributin e vet. Por pavarësisht nga këto, unë kryesisht mbështetem fuqishëm tek aktorët. Duam ndonjë. Tek ajo që të si ishte ajo në atë kohë, Gjefri, të prodhojmë bukur me forcat tona. Me forcat tona. Të prodhojmë bukur me forcat tona. Më përqenë shumë, sepse kryon pavarësin. Sa të presë që a do visi, do vijet, tjera, tjera. Êshtë më kollaj të bësh umor me politikën, apo këto, le të themi, socialet edhe... Falem derit, Inger. Me politikën... Politika për të qeshur është zhbërt pak të në tani, për ne më të rinjtë. Kurse për këto socialet, falë zotit jemi vend që kemi plot nga të gjitha, kështu që mi afton të kesh dëshirë. Të trokazesh edhe gjen atje. Gon, tek politikë, gjithsesi politika mbetet një lëndë shumë e mirë për humorin. Politika, programe televizive. Se dhe programe televizive, edhe ti e di që bje fjalla debat pazar. Debat pazar është... Debat pazar është lëvizja jote. Tek kur kam përgjën në top show. Po, në top show, para, brapa. Se tani që jam mullur ka në kameramanët. Po, lëvizje është këshu. Jo, tani lëvizë këshu. Do më thënë, ajo lëvizje, pra, kjo është, këto merë, qëfar merë si një gjurim? Nga jeta reale e thamë, e fjallë merë nga televizioni, politika. Politika ka atë që, në qëfë se ka një ngjarje e rokë, dhe politikisht ne nuk kemi të vim të ka i kabaret i karamel, i personajet realizuara. Unë nuk kam një diram, kam patur, po nuk e kam. Një aktor të tjetë. Pse se ketë, ka bërtitur rama, apo? Jo, nuk e kam aktori, në u largua aktori, për e jetë më të mirë në Zvicër. Sot Altin Marku, që ka qenë një nga aktorët e parë, ka një emision të përjafshëm në Fol Shqip. Nuk e din qarë televizioni... Në Kosovë. Në Kosovë, me fjalë, por e në Zvicër, ati e materializon, dhe realisht është një piesë e kënaqësisime, që një piesë e Alpazarit, a i ka marrë me vete dhe më vjen mirë që gjithmonë nuk e ka ndarë Alpazari nga vetja, gjithmonë e ka treguar minjojen, duke e quajtur shkolla të që rriti dhe arriti të bënde diçka. Do më dhe një diram të ka ikur në Zvicër të? Një diram në Zvicër, një ka ngellitur në Shqipëri.
një diram tjetër e shkoj tek Piranja. Po ngelim i pa. Çuçi keni mbetur pa e diram. Po, do të thonë kam opozita ka 9 vjet që po luftonte ajo që e diram, ju se keni në Alpazar. Jo, un kam ndërtuar një filozofi ndryshe, duke futur gjithë karakterin dhe tërësinë e marrëdhënieve të Edi Ramës si kryeministër. Të gjitha ato si dukuri ja kanë veshur Gjefrit. Dhe Gjefri është Edi Rama tek Alpazari, luan me personalitetin e vet, por ka të veshur atë lloj jo lëkurën aparenciale, por atë që është karakteriale. Dhe flet me ngjyrimin e atij jo zanor, por për shembull fjala këtë këtu hiqeni, kjo s'mbërqen këto këngëllat i dua të lëra kështu pra. Me... Po shikoja një Edi Ram që kishte shkuar dhe i fliste për kanalin e ujit, për kanalin vaditës. I flet për të tëra? I kishte vajtur... Vajti një fshat. Në fshat, e. Këtë rapin ma ishni këtu, do ma qoni rapin ati e majtë. Këto dy zojt nuk i dua ti djoj, se më më ashtu... Jo, po fliste dhe për presidentin nërko. I thosht atyre që kemi alin e presidentit, po i thoshte... No, a e keni pasur apo jo? Po, e kam parë në ndërru? Po, një atë para ishte. Edhe, ata i thoshin, ore, bëj kanalin që të shkoj ujë në fush. Kemi bërë rezervuari, po s'kemi bërë kanalin. Po, sa fukur e kemi bërë det. Bravo. Do të bëjmë një presidenti, halë mbi halë. Let motivi, po, pritur se kemi arë për rezervuari, s'kemi arë për kanalin. Do të bëjmë edhe kanalin. Fshatarë duan kanalin që të shkoj ujë. Dhe gjatë kohës që ka qënë Lulbasha kryetar, ne me Jane Famën, kemi materializuar personajin e Lul Bashës, e kemi quajtur Tulli. Tulli. Tulli Basha, se Gjeni duke qënë dhe kështu paka shumë, kodros, e i shkonte Tulli. Dhe kemi luat me të bilisë, ka qënë me një gjyrim që aji është ndoshta në atë vetëmit aktor që si e bëna i fjerakse se bën një. Lul Basha përvec si ishte Tulli, ishte dhe ka fjeri. Edhe kemi patur realizime shumë të bukura, edhe aje ka realizuar jashtë zakonisht bukur atë si personaj dhe si karakter. Kjo ka qënë pjesa saj që... Këtu jam unë, e? Këtu jeti. Këtu jam unë. Po ta levizësh figurën, do shikosh që ndo filloj të jetë si ty. Ta levizë si ty, nëske. Por aje ka... Emi në ka Mankoll. Si e ke? Mankoll. Mankoll? Mankoll. Mankoll. Ka bëri për zjerje se... Mankoll ishte Kolbala. Mani që më parës të që të merte një përzjerje. Levizja ishte e jotja. E kësha të ka jo rokja e programeve televizive. Êshtë një emision për shumë pa gjurma, po qaj ka emisioni tjetër të 24-a. Njërës të umbur. Njërës të umbur. Ne kemi Paname Nishan. Paname Nishan. Më të bugre pas këni. Materializojmë tjetër gjë. Aty, tek debat pazar, marim këto debatet, si që këtë ti spotlightin, apo emisionet tjera politike. Ose djeli para ditës, dhe kemi djeli pas ditës, kemi vajzën, 7 pa 7 në 7, e ka Gjefri. Sajmë saj. Mështetemi të kemi... Sajmë saj. Ku është referuar sajmë saj? Sajmë saj është referuar, është këshu fantazie. Është FFS. Fantazie jënë, fantazie jënë. Kalojmë. A të i fejshim ne publicitetin a me gëma? Do pra publicitet të e tja. A tes për publicitet të maro. Do me dhënë, politika, emisionet e ndryshme janë, le themi, është një pjesë e mire brumit. Është një pjesë e mire brumit. Nga emisionet e Aldo Morning Show, për shumë që jo thjeshtë se unë e kam mik, por aty kemi marë dhe kemi ndërtuar atë materialin e martesave, si e kishe markata e martesave. Markata e martesave. Aty bëjë markat martesave dhe shefim... Ndërko, për të marrë këto të materializimin e këti viti, nuk e kemi bërë të palati 676, po e kemi bërë të këmarket i lagjes. Market i lagjes, Gimi që është një personajë i Gjefrit, dhe aty vinë loj personajë. Në i farë mënyre, është pjesë e palatit. Pra në konfigurim, po të marrësh, është një kompleks palatesh, e jetë arale e shqiptarve. Aty vjen dhe një fshatar, aty vjen dhe një nga jashtë, e tjera tjera. Do me dhenë, Alpazar është Shqipëria të shkryesh gazit. Shqipëria reale në trajtë të satirikë. Unë e thashë Shqipëria të shkryesh, ose të shtryesh gazit. E të shtryesh gazit të shmirë. Do t'ishtë dhe më mirë që. Kalojnë dhe njërë publicitet të fa. Publicinënt. Okej. Me gjithë të borgje që kam unë, së shkonë mëndja dhe ty. Unë isha me djala 4, 5,
5 vjet ta kem atë. Ma në fund të he, fjalla ime mund të rëshqasi rjetë që më në përgjërë. Mirë se në erë dhe o gjigant. Qafësha të, së të redë dhe se jatë të. O e o më lë fortë, i ka ato së më me tërbu, këmë tërbu mu. La në më të, ato e mirë shumë, qafëshë mu saj mirë jetë. Mi, e në këta. Po kjo? Ato është shpi, parfumë. Parfumë? Ha? O, dyshe këzila të mizash. Parfumë? O, dyshe, si kemi mizën të ta unë këmë. Këllë, këllë. Jemi përsëritur bashkë në emisionin tim shumë të ndjekur 7 pa 7 në 7. Duhet të flas pak për temën. Temën e keni të shkruar edhe këtu poshtë, shikoni me titra këtu. Po. Më thonë të qindesh më mirë se ku i diet mund të kemi edhe luftë. Ka poligon thua mot i zotri. Poligami thash. Ore, a lexoni temën e këtë shkruar këtu poshtë. Pse erdhët? Pse na zgjodhët ne? Po çfarë arsye erdhët këtu? Un kërkoj të më kthej lekët e dasmës mbrapa. Po, të ma thej Flora dhe ish kameraman. Pali, po pse ish kameramani? E po, se marrë me kameraman në dasëma, ta i më mori nusen, unë martojnë prapa, i më merë nusen tjetër, bjetë shvesh me këta. Arë has. Po, mu bërë kërë mua pilapi gjerës, gjerëm i gjerë rapë mu bërë tërë. Arë has. E po, kur u bërë dhe bjëve sa birës, t'i api me të. I këta kërë po tjemë, i këta. Ore, TikTok u këtu ku bëhet mua. Po, e ty ku shash mua. Fakto ishin disa nga materialet që kam pasur më shumë klikime në YouTube. E ndishni YouTube-in si kështu, si shkojnë klikimet, si... Pa tjetër. Normalisht në televizion jeni kampion për klikimet. Ju keni më shumë nga të gjithë emisionet e tjera. Kjo, ne e ndjekim... Edhe Fake Coffee po ashtu. Pa tjetër e ndjekim. Dhe kemi patur... Do më ka numra... Tanët janë njësasi numra, shë mbi shumë numra humoristike i qofte dhe me spektaklet e tjera të humorit. Ka një shikushmëri si kur është këngë, jo, se kështu e ka... Janë shumë njësi, për shumë një nga ato të krushit, 3 milion klikime. Anea ka një 3 pjesë me nga 6 milion. Pastaj kemi Anea Gjevojica janë me 1 milion e gjysëm, 2 milion. Janë disa materiale. Ka qënë gjatë kohës që filluam sezonin e fundit, pra të dhjetin, bashkë me atë shefin e IT-së televizionit, menduam që do ishte jeshtë zekonisht mire, pra ndaj unë do të entoj tani të pjesëve më të mira beset, rikëthimin atyre materialive kur akoma nuk ishe në fuqi YouTube-i ta mamë, si shduhet. Dhe duke i dhën një loj... Duke i rrisim. Duke i rrisjela, to do marim në absolutisht më shumë, sepse rrishikohen si një edhe memoria... Shikohen edhe si ere, po shikohen nga ta që i kanë djegur... Edhe mendoj që... Po, shiko, një lojë sa ndë, sepse duket sikur këto platformat, YouTube-i, apo nuk e di TikTok-u, apo tjera, janë armiqtë e televizionit, sepse nuk është më ajo sjellja klasike e njerëzve që ndjekin ekranin, por ti tani e ke në celular dhe zgjedh të shikosh atë që do. Format e shikimit, se dhe ne, në kohën që jemi transmetime, shkutur ajo shikot drejt për s'drejt. Qarë, përveç live streamit që... E pa, po live stream, ajo pjesë asaj të YouTube-i është... Absolutisht, po e kam fjallën që këto janë bërë, dëmën është bërë komunikuse, japin dhe marin, ndimojnë njëra tjetër. Unë kam mendimi që ato i bëjnë, e fuqizojnë spektaklin, pra emrin, e fuqizojnë, nuk e dopsojnë. E TikTok-u, në kemi, janë shumë në TikTok, janë hedhur materialet Alpazarit. Pjesë një sitë marej, janë bërë jarëzakon. Ta që në të rinjë që merë një zakonisht me këto këshu. Zdo vrapoja y të rinjë se vërën orën në të filon emisionit, dhe po bëjtë në 10, pasë ullëm e shkjoj më mirë shtrirës. Unë jam një nga ata që më shumë indjek gjërë tani në YouTube, do në ato që kam interes të shikoj, i shikoj atje, kur jidhin se sa ti shikosh në ekran. Kënë ke njësoj si aktorët e stafit tim. Edhe këta këshu janë, do në ju shikoni pak televizorë. Jo, nuk s'kanë mundësi.
nga që janë me ty gjithkohë. Po të shtunën, kemi aktivitet. Të shtunën kanë aktivitete, kanë këshu gjërat dhe kur vjen e hëna, e mbledhjes, ullën këta që rinë si a i urti shejtan, e te i themon, shumë kam hequr një material, ose dy, dhe këta nuk e dinë, e kanë hedhë dhe një Instagram, unë e kam hequr në montaj. Edhe, i themon, e banalizojnë, themë Aleksit, Aleks, mirë ajo, po mirë, po si të dukë në ekran? Mirë, njësoj, si në skatë. Në paske parë Albazarin. Pa, pa. Tani, do më thënë, shiko, nuk të gjithë jo se, kur këshu, po ti gëndjet e, jo, isha, unë shiko. Jo, faktu në pash, për pash, kur u zhiru, e pash e shenë montaj, mrapa. Pra, në përgjithësi, aparati, smartphone-i, iPhone-i, qaja në to celularët, këtë gjithë, i apin atë që e merë dhe shikon dhe rrugës. Pra, nuk të humbet një gjithë që këtë dëshmë ta shkështë. Pra, unë mendoj që e pasuron. Nuk është, dhe e ndimon, ma djesë. Absolutisht, unë tem që e ndimon, nuk e di qëfar opinioni kanë ndimë dhe vajzat, por për mua e ndimon. Alex? Po e ndimon, them dhe unë, po punash që përveç se ndimon, ka edhe shumë gjëra të tjera në këto Instagram, në TikTok, rrasë, sidomos që unë, si Alex... Ti punon fort me Instagramin? Po, kam janë 1920, po që janë të sakt, janë... Ike bio, real. Po më qaj në like. Nuk, kushtë me TikTok, si jam përshirë. Me TikTok, po kush meret me TikTokun, apo... Unë, disi... Ori kapi njerë 500 dolar. Përveç asaj, po... Si që një 500 dolarve? Po janë këto lojrat, sfidat e reja që kanë zirë TikToku të ashen. Erdhëm bashkë me KD-në një mëngjes shumë të qeshur. Erdhëm aty. Kemi bërë namë një vjetë. Lërë, lërë. Kemi ka bërë 500 dolar. Kishim bërë sfid në TikTok. Sfid me njëri tjetrin. Po, përveç asaj, hedhim dhe shfaqe, pjesë të shkurtra të shfaqe Salpazarit. Dhe në fakt, TikTokun tim kam godxha viewers në për video. Ka rritur dheri në 300.000 një video të shkurtër që mund të kem hedhur. Nga Elpazarit, shfaqes, që është bërë share diku të 500-800 veta. E ke bërë vet me qefin tënd, jo sa të ka thënë gjënjë një që duhet me shpe këtu punë. Ajo është dhe në të mirën time, dhe në të mirë të... Të punës dhe të spektakli. Me qënë se rripë, se mos të hevë, se mos bëjë një farë promovimi, le të themi. Nuk jam shumë në faktit TikTok-ut, mundojmë të menagjojmë mirë Instagramin, duke gjirë ato edhe momente të spikatura gjithë shfaqes, po edhe ato fotot tona ku njerëzit janë kuriosit qëfar ka veshur moderatorja sonte, por që ato e tërheshin të pak të në audiencën që unë kam Instagram për shëmbull, që shiko është Alpazari sonte, shojmë Alpazarin apo të pjesa YouTube-it, por që YouTube-i në prish në thonjë za pak pun të këpjesa e pjesmaris publikut në studio, në sken, këtë kam vënëre, që ditë të sotme nuk ka rënë interesin krahasim me vite më përpare që YouTube-i kishtë e shikuesh mëri më të pakt, ndërkohë sot, njërëzit ditë donin të shikoni në shfaqe e rrisin me zipë. Jo, pa marësish nga kjo, në më thënë prisi që gjithë mundohemi, këshu ne nuk kemi, nuk ka ardhë kush në Alpazar të paguaj një lekë. Sepse unë e kam menduar gjithmonë që aji që vjen do një orë të vi, dhe një orë të logarisht do këthet, edhe tre ora vërsisht të ri aty, 5 orë, dhe ti thua është paguaj dhe biletën, aty du t'japë është lek, faktikisht. Por ne nuk e kemi bërë asë një herë. Nisi kush vinë këshu për qeshë, kush vjen me dëshirë për t'a parë, realisht pandemia kryoj një problem, edhe në raport me ne në konceptin e lojes, sepse të zhvesh nga i loj emocioni dhe përgjeshmërie, si që thash, realisht ne dhe në tani në to momente kur kemi realizuar spektaklin në këtë sezon që filloj publiku, ne gjysmat e numrave i registrojmë nga ora 4 dhe i në orën 6, pra me variantin e parë pa publik, dhe kemi kërkuar që publiku që vjen në sal vjen në orën 7 dhe në orën 9 ne kemi mbaruar. Shfaqin, kemi zgjedhur disa numra për të marrë atë entusiazmin dhe të qeshurat e publiku, të cilat në montaj i përdorim dhe tek materialet e tjera. Por që të bësh gjithë shfaqe, ne kemi kaluar deri dhe në 4 orë, sepse ka ndërprerje, duke që nga i që është aty, sa do të ambasht me orkestrën, me energjit tërë, pa i lodhe. Ndërë dhe kori do bëndë tërë. Pra, mjaltë dhe arra tjetë, pas tre lugësht lodhesh. Dhe si e tilë, ne dimi fare këtë pjesë që quet ndryshe, kur njeri, kura i mësojtë dhe thotë, po shiko, do të shikoj në televizor, do të shikoj në sërri transmitim, apo do të shikoj në tringu, e transmiton në tringu, edhe të shikoj edhe në YouTube.
Pra i kam të gjitha format, nuk më humbet. Në të gjitha variantet për të parë dhe është e pamundur të tumbasi. Ti Xhevo, kë përdor nga këto platformat sociale kështu? Më përdor mua. Një që kisham. Ma vodhën, mua mi vjedhin. Faqet, se di. Ashtu, ëh? Tha pam një atë dje, tha kishe edhurin të bukur, unë s'di si apet, e kupton. Edhe mesazhet në njerëz. Na zuri në moshë të madhe. Na zuri në moshë të madhe. Ishi mirë me ato letrat me shkrim dore, ashtu, lërët, s'ka një qenë sa të bukur, ashtu. Mesazh. Ti ke pas dhe shkrim të mirë? Kaligrafinë? Jo si aju, jo si aju. Pse, ka pas për të mirë goni? Unë vazhdoj të kemë akoma. Ashtu, po, shkruaj unë akoma. Po, po, shkruaj. Ti vazhdoj për dorë dorë, nuk je... Se kam e gjur asë njerë dorën. Me dorën shkruaj të bukur. Kam shkruaj. A dorën shkruaj, unë kresisht... Mjeshtë të rishkrimit me dërë. Naturisht, unë materiale shkruaj ku do në shdo kohë i tjemë, edhe me celularin me vete dhe kryesisht shkruaj shumë në celular, pasaj kalojnë kompjuterin në madhë, cilën e quaj zbardhje, dhe aty pasaj merë dhe një loj... Jebë dhe një dorë tjetër. Një dorë tjetër, një plus, si të themi. Por nuk kam e kjur dorë dhe nga shkruajtura me letër. Me stilulaps. Problemi gjithë është që në ato që shkruaj unë, shumë, shkrimit e mija vetëm asistentja, Lori i lezon. Nuk i lezon do të kurse shpejtësia e të shkruajturës është ose si që bje fjalla skaleta e Fejkofit, nuk ka përëndit a lezoj. Edhe Gjefrit. A i Gjefrit drejtor, a i e di. A i e di, që që s'ka në vojtë. Edhe janë të rengur shumë nga kjo teknologi e fundit. I blej, i lutej e shoqa njerit që merëm dhe mua një celular. Ja mori. Bajti në shpijuri në banjë dhe i ra në numri zëngruas, për trashe zerin, si që ben kujloj, ra gjithmon. E gjendot, kur sh e mora veshë i dhe bëmbyllë e se shë a ju idioti në banjë. Tha dhe të vete një sjarë i 1 milion e gjysë, me një celular. E, historitë s'kanë të sotë. Ju gjë teknologjia ndo njërë është dhe... Shumicën rrasë të ndreqë punë, po ka rrasë... Ka rrasë dhe të gjithë prishë punë. Me gjitha të, edhe pse jemi të kjo dhe e di që të vazhdoj tema, por për mos dalë jashtë asaj ati kuadrati se po duke si kur edhe po flasim në atë që ne i quaj monologu i Belulit, po flasim që jemi ne, unë nuk mund të përjashtoj minjojen e televizionit, e Vision Plusit, që jo vetë me mori dhe përkrau dhe e mbështeti, dhe është pjesë njerëzore minjoja, në cilin në këto 10 vite, naturisht, është një dritare që ka përfaqësuar interesat dhe vlerat tona njërëzore dhe profesionale. Gon, ka pasur, naturisht që një nga debatet e mdhaja është a bëhet humor, do më dhe që kemi një humor puritan apo humori banal. Do më dhe thëmë. Kemi pas këtë debat her pasere flasë në përgjithsi në shoqëri, që bëhet humor me gjëra banale, humori është bërë banale, tjere, tjere. Po... E keni këtë merakun dhe një loja autocensurë? Pa tjetër, është profesionale, në atë parë, sepse e tjeshtë i sigur që nuk fiton kur në kurus, tjeshtë nga përdorimi i banalitetit. Humor bëhet me personajin, karakterin që është kryuar, me ngjarjen, me atë qka në goj, me situatën që kryohet. Tani, problemi gjithë është që kjo fjalla puritanizm është një fjallë që nuk egziston. Sepse ka pasë rast edhe në ato komunikime që kam unë me miqë që tjerë që ndosha më kërë agronë shiko se këtë javë si ku kishit pak kishit rënduar pak e tjera dhe humori nuk sjarohet është vetëmja që nuk sjarohet o qesh ose nuk qesh tani, në qofë se kam përdoru runë për shumë në anen fjallin bëth dhe ti në mënyrë imaginare ke menduar bëth është banale o në qofë se është përdoru brënda jargonit të përditëshëm të jetës reale, ajo nuk ka pse të quhet banalitet. Sepse, po të marrësh banalitetin atëre, banaliteti sot është rëndom në për shkolla, banaliteti është rëndom në për rrugë, banaliteti është në parlament, banaliteti është në politikë, e dëgjojmë e fjalën nga më të ndyra. Këta njerës nuk e kanë atë pjesën e kujdesin në raport me familjen, në raport me ekranin, atëre, unë agroni që e kam dhe u dhejkë një investim të tila artistik, si mund të kemë unë fuqi banalitetin duke ditur që unë kam familjen time dhe mbesa ime, që është sot 15 vjeç që është rritur në frymën e humorit të gjyshit të saj. Unë nuk jam i përgjeshëm ndaj asaj fëmije,
ashtu si kurse në përmjet asaj fëmije dhe për fëmijët e tjerë. Pra duhet të thënë që kjo puritanizmi rëzohet në një formë. Pra në nuk e marim banalitetin nga jeta ta ngjisim në skenë. Ne mundojmë të përcjellim, se unë e di mirë fare, humori nuk është edukativ, por humori përcjell mesazhe qytetarie, politike, ne japim mesazhe qoftë një qëndrim toni me material, mbajmë një qëndrim politik për X ngjarje, për Y ngjarje. Në qoftë se tani ne kemi bërë, me fjala kemi luajtur me fjalën e Diramës që thotë që le të më thonë gomarësh opinion. Atëherë ne kemi bërë një material, cili është gomarimi i madh mes nesh. Pa banalitet është. Jo, pra ne kemi marrë atë ande edhe kemi edhe këtu në mënyrën tonë. Pse thashun që ne rrokim diçka, gjithçka nga ajo çfarë ndodh. Pikrisht. Dhe duke qenë se e till, nuk ka pse të shikojnë se ka ngelur, është e lashtë ajo në atë kohën e Partisë Punës që ata donin të shpëtonin dramën, aktorët e teatrit dhe vunë një rrot në mes të skenës që do bën një tatë komitetit të partisë. Dhe realisht e shpëtuan shfaqjen se ata thanë ç'është ajo rrota. Ç'është rrota? Tani në gjithë ato shfaqje që shikon ti, ti u kape pas asaj byse se nuk e lëshove në gjithë shfaqjen. Kjo është pra këtu është, do thoshja, e qëllimshme dhe ajo i puritanizmi i këtyre lloj njerëzve. Ka edhe një gjë në fakt që domethënë jo, nga njëherë dhe ne e dim që kur është në funksion të lojës, të materialit, ajo s'kam se ta gjoj banalitet. Amatorizmi e kërkon humorin nëpërmjet banalitetit. Absolutisht. Edhe bën qëllimshëm dhe kjo duket. Por kur i ri anes në gojë një fjalë, domethënë ti duhet thuar se ai është karakteri. Ashtu është e ndërtuar, është një material është nga më të klikuarat. Me fjalë në filozofi ajo është ajo që tham kompleksitet të pallatit. Është një grua plak që merr në gojë të gjitha nuset e pallatit. Ashtu është Anea si personazh. Kjo është kështu, kjo është kështu, kjo putan e putan kjo, por e thënë ndryshe edhe çfarë, unë aty nuk e përdora me fjalën putan apo ruspie. Me fjalë, por i përdora rëndom fjalë kurv. Nuk e thënë tani, kjo është shumë banale me fjalë. Edhe dërgoj një letër ama. Këtu keni dhënë ta 15 kurva. Edhe ishte për shumë hajtë gjë e ti. Ishte numëruar ama. Ishte numëruar, po ama për këtë punë është Jeffrey thot Hama, por edhe çfarë? Ishte një moment që personazhi më fekof Hama i thot Hama. Hama po Hama. Personazhi ori ishte një nga gratë aty që ishte bënde kurse angleshte. E them name ÇP. Ça do të thënë I'm the bitch me. Qa do me thënë, atë, kjo, unë jam kurvë, sa shumë të të thotë, te e di, po kjo që do me thënë. Ani, kjo ishte një batut që e këputi, pra, po të amarsh është ndërtuar, po është e qëllim shtime, do të amarsh banalitet i mere. Di që është qeshur, qeshet e përqejnë e kërkojnë, unë për e ti me qesh me këtë dhe nuk do ngërdesh është ato shë banalitet. Shumë rëndë. Pikërisht, pra unë do thosha kur është. Inge, ke pas ti këtë problemin kështu të këtyre fjalëve të pista në jo, sepse janë treguar shumë të mirë shkrimtarët, por dhe goni asnjëherë nuk më kanë vendosur në situata të tilla që unë duhet them ndonjë fjalë të tillë. Bile klasi dëgjon. Skuqe me të rafosh materialin. Dhe për të dëgjuar është dëgjon. Ëh, edhe nuk i dëgjon. Dëgjove gjë tani ti? Jo. Jo, nuk dëgjoj gjë as tani. I vënë një gjë në tekst Ingerit. Edhe në konë që e lezonë, e këtëm, ta eqim të njërë, me e iqe, e iqe. Që që ja, e paske një opozite dhe brënda për brënda. Jo, nuk, unë mendoj se Ingere ka pasuruar Alpazarin, unë kam tentuar 2 vjetë për para se të vinte Ingeri, kam tentuar për ta moderuar, ndryshe për ta ndryshuar moderimin e Alpazarit. Në filim kam nxjerë për hapje, kam nxjerë 2 lezrit dhe dilja dhe vetë. Po, në stilin e Zelik Cirkus kemi tentuar dhe disa herë të tjera, por duhet kuptuar ka gjë. Ky lloj show me një fuqi të jashtëzakonshme me praninë e publikut në sallë. Për shembull, është një material po themi nxënësit që do jetë si numër pasardhës. Dhe çfarë ndodh? Te ky numër ne themi vjen Genci që e kam Genci atje te nxënësit dhe vjen takon Ingerin dhe Gonin. Dhe më është të shkolla, ishë gëndës. Dhe kemi kështu, që keni sot? Kemi kështu, pra një lidhje organike e prezentimit me materialin. Në përmjet një personajji, i cili në lidhë pastaj me materialin. Këto janë të ngrota, janë të mira, por problem gjithë është që marin më shumë fuqi, po e kanë publikun aty. Po nuk e kanë publikun aty dhe ngellet në përtasmetim, nuk të ngacmojnë, nuk të japin gjë. Por nga nga tjetër duhet kuptuar dhe kjo pjesa tjetër që jemi munduar gjithmonë që të rinë brënda një harku kohor 90-95 minuta të rradha kanë qenë, pse? Është edhe teoria e ngopjes.
qartë, duhet materiali... Nuk duhet ngopur. Dhe mundohemi, dhe të materialet, ne mundohemi që materialet tona të kenë fuqinë e një 7-8 minutë që. Qanë materiale me shumë personaje edhe kalojnë. Por vrapojmë sinqerisht që edhe pse kur janë të mëdha, mos tjenë më shumë se 2 minuta. Kena dhe ritmin. Vete si komedi. Edhe ritmin e shfaqjes, show, pastaj e kemi mbështetur gjithçka me veten tonë dhe në rrallë kemi ftuar edhe këngëtar. Sepse është futur dhe kjo pjesa që ai këngëtari vjen, këndon dhe të nesme që është në transmitim e ndalon YouTube-i. Pjesë muzikore ta nxjerr pas. Më mirë, Gon, u bën 10 vjet që është Alpazar. Dhe po ta mazim me kohë. The, ka folë më shumë nga të gjithë juve. Këtu. Dhe kjo të tregon që në fakt është i personalizuar si program, në një lloj kuptimi, si emision. Do më dhënë, ti je strumbullari të gjithës. Pa tjetër, këshu është nërtuar. Me situash në qofë se ti nesër e lë si projekt, bie kjo? Jo. Jo. Nuk bie. Pse jo? E kam, unë nuk e kam transmituar dhe djemë dhe i vëvajzave dhe këta e provuan në kohën që unë smura me Covid, mungova 2 javë, jo pak. Që e kishe në shpi? Isha në shpi, 2 javë. Unë shkruaja nga shpia, pra, me fjalë, materializimin e bënte Jeffrey në skem, dhe shfaqja e si shumë bukur. Shiko, duhet të lidhësh një gjë që lidhemi me Alpazarin për shumë me personajin anës, apo të X-it, apo të Y-it, apo tjera. Dhe këtu është ai sistemi zinxhir. Qa dolloj halke që të heqësht, zinxhiri funksionon. Tani, kush është pjesa e, do me që të tërgojt e diçka është e veçant, në cilën unë kam shprehur dhe kënaqësin, por dhe më shumë kam shprehur dhimbje në madhe. Aleksi, bashkë me djemët e tjerë, që janë ata të rinjt me fjalë, është një pjesë e një investimi, do të thosha dhe diku dhe ego profesionale. Aleksi nuk është as gjaku im, as thoi im, por artistikisht është gjaku im. Dhe duke qënë si e tilë, në momenti që unë pres një rritje ashtu si shduhet të Aleksit, në këto momente Aleksit i del lotaria amerikane dhe Aleksi më largohet. Jo, ore. Po, dhe duke qënë si e tilë, unë si në pjesë njërzore e uroj për më të mirë në Aleksin. Por sinqerisht këtë dhe pa në i them që se unë e di që të vej në Amerikë uroj që të ketë zotin me vete të plësoj gjithë dëshirat dhe ëndrat, por pa i arritur veshët, pa nëjë se aje dimi fari që po tjetë për rritje veshët nuk të falë, por mendoj që ishte në të pjesë një rritjes që unë do të thosha ndosha që edhe në atë që është e ardhmja një humbje, sepse duhet kuptosh nuk janë aq të dëndur njerëzit që din të sjellin humorin, të bëjnë. Aleksi ka veti të vetat, ka të humorin në vetë, i cili është rritur këtu në Alpazar, ka marrë atë që unë e quaj është bërë zoti vetës vetë. Dhe kjo është shumë e rëndësishme në një spektakl, dhe kur një njeri tillë pas një deser të ikën, duhet të kuptosh... Po që është Amerikë që të ikësht? Pjata gota. Pjata gota. Nëse urimi është të martë Amerika me të mirë njërës. Gjefri e ka provuar. Dhe duke qënë si e tillë, kuptohet që shiko. Aty, në edhe në të kur biseduam bashkë, është një sistem moshor që unë e quaj rathor. Shtresa brezës. Shtresa, po, normale. Genci është tek pjesa pas nesh. Pra, në kjo se do flasim tek ata aktorët e bazës, që themi, është e pjesa dhe, Gjeni, Fama, Gjeni, Brikena, hynë të kjo mosha e bretë. Pastaj vinë të kë më të rinjë, për shumë, ori është me vjetër, po është me re si brez. Pra, unë ori në fusë dhe të kënë zënsit. Qartë. Qunat, qunat më luajnë edhe në zënsit, luajnë edhe student. Pra, në atë që e përdori në gjune sot e target, në dhe në korniz grupi, ne i kemi të gjitha, sepse këtu nuk do përmëndim do të gjithë aktorës, se këtu vetëm lam Motër e Ingerit, që është edhe kjo ka lindur, është e dyta herë që ndodhë kështu. Ka ndodhë me Donaldin, që e ka marrë nga Sala. E ka marrë nga Sala? Nga Sala, e ka marrë Donaldin, dhe njita në skenë, dhe e dyta ka qënë Motër e Ingerit, e vogla. Viste Ingerit në bandë të emisjon. Vinte shoqëron dhe bënde fotografi. Më thotë Lori, asistentja. Sërish Lori. Goni, është kjo motra e Ingerit. Qikojnë që këse më duke simpatike, si kur ka... E që ndërva, unë i thash, ti vajzë, thash, hajde këtu. Herë ajo, kur herë dhe aty tha, bo, që atë më thotë, këtë do më bërtasi. Këtë dëshirit, thash, ta profeshke në... Kam! Edhe herë dhe në ndryshim
ka më tepër lidhje me skenën, me lojën. Me aktrimin. Me aktrimin, po, me aktrimin ka një personaj shumë simpatik. Po nuk është se ka mbaruar atë shkollë? Jo, jo, është në shkollë, vazhdojnë akoma në shkollë, është për artin e komunikimit në një universitet privat, që nuk e zëdojtë në bënë publicitet. Për drekta. Dhe vazhdojmë pjesë në eri pjesë. Do më dhënë, praktikisht Alpazar i ka të gjithë grupë moshat. Këta që vinë, kemi edhe Jonën që ka ardhur dhe Jona është rritur në raport me që ka ardhur. E nisim nga TikToku, ke marë Jonën, është këtu në Vision Plus e kemi njohur. Është në Alpazar, ka një personaj shumë simpatik, Venera, ja temi ne. Fletë me stakato, me dërpere që Gjefria Gjenanën në komunikim, poj ka personaj simpatik dhe është një aktore që edhe pse nuk ka maruar shkollën e aktrimit, ka një organicitet dhe originalitetin e vetë në loj. Pra, brënda kësaj pjese, do më të fola shumë për zdo këndë për mos umur asë një për të kuptuar që me që the që Bosh ishtë agroni, unë ua materializova edhe dhjem e vajzave, aty në studio në kemi e pedhe vetë, të martën kur erdhe. Është një mozaik fotografisht, një mua më përqenë shumë. Por ajo ka edhe një mesaj brënda. Edhe në thema ajo që është ka logo në Alpazar, jam unë aji. Dhe gjitha të fotografit e tjera që shoqërojnë në vite, lojnë e aktorve, personajëve, është ajo mozaiku. Dhe rastësisht aty, në qëfëse dhe flasim këshu që një nga ato fotografit të shërzuar dhe ka ngelur, e them, është i shëmtuar këj mozaiku? është i shëmtuar. Nuk e di sa i rëndësishëm mund tjetë një personaj. Qoftë edhe kaq fuqi që të ketë. Në momentin që është në mozaik, po e hoqe, a i prish mozaikun. Që do të thoshja, fuqia e mozaikut në Alpazar është e njët me atë që mund tjetë kërësori, në këtë rast agroni. Që gjë pa diskutim... Prandaj pres gjithmonë që djemte dhe vajzat të rriten, dhe gjithmonë kam thënë që do ishte mirë të vi momentin që unë të dalë njëherë në skenë. Dhe gjithmonë kam shpesuar, por jeta e tillë është se pa u këthyë për sërit e ka jo me fjallën, unë nuk e mendoj akune kur se mund vinde një rasi tillë, si me Aleksi mund vinde me një tjetër nesër, unë nuk jam që u pres kra dhe rrugë. Unë thjesht ishtuj për një gjëmë të bukur. Por në momentin që i veson, prandaj thash që është këthyre dhe një loj shkolle. Janë rritur, janë formuar, kanë marat e edukimin e skenës, se u theme këtyre që për dashurin për teatrin. Absolutisht, por vit e kun se dikush mund të dali të bëjt të kundërtën. Unë them një aktor që vjen dhe luan në Alpazar, apo në Portokalli, apo në Kalifornia, apo kudoj tjetë, ka një fuqi absorbimi të lëndës shumë herë më herë dhe më shpejtë se sa një aktor që është në teatrin klasik. Qartë. Edhe, si e tilë kjo e bënë, sepse kjo është një kazan që derdhe të shtunën, do fidosh të se një aftë... Të të shtunë në shfaqe e fundit e sezoni. E këti sezoni. Po, tani njerëzit tonë, shiko po ti e ke filluar në 6 tetor. Ne nuk bëjmë ditlindje njerëzore, ne bëjmë ditlindje artistike. Ky është fundi i sezonit të 10 dhe është... Kësë është ditlindja... 10 vjetori. 10 vjetori e Alpazarit. Pra, në mbyllja është lindja. Në fillimin e sezonit të ri fillon 11. Është 11. Është si puna e kampionatit të futbol. A i e ngre kupën... Në fund. Në fund të majë. Jo, jo në fillim. Nuk e ngre në 7 orë, ku fillon kampionatit tjetër. Ne do takohemi prap tani në sezonin e 15? Ne në sezonin e 11. Ore, do të akohemi prapë në këtu, themë. Pse do ikësht një mërëzvjes, më dhjetë. O, do dalim në gjdo vitë, ore, do të mbajmë grehur. A, në vlojmë të afestojmë gjdo vitë, anje. Jo, gjdo afestojmë, do bëjmë bledhje këshu bashkë, ne. Këtu dhe kjo, do të mbajmë grehur për 15 vjetorin. Dere sa të vi 15 vjetorin. Edhe ti këtu në vizion do eshte, ne. Ore, edhe ti këtu në vizion do eshte, do të avendosim... Po, si këtë ju pëse ti kjo unë? Paken e luftës në Ukrajin gjatë këtyre viteve, këtu që do jemi. Që do jemi këtu edhe do flasim. Êshtë nuk ka gjë më të bukur, se sa qëfar do lojë gjëtjet, ne kemi gjetu një shpresë, i vjetë që mua më përqen gjithmon të alën në gojnë e ingerit. Humori si vaksina me e mirë për shpirtin. E qeshura si vaksina me e mirë për shpirtin. Është një gjë që edhe ka goditur këtu tek njerëzit, se më dhe vërtet, e qeshura ka zbutur shumë gjëra, kemi kaluar 2 vite tepër të rënda dhe tepër të vështira në shëtërin tonë. Dhe me këtë ti të regonë që nuk je kundër gjitha vaksinave. Vaksinën e humorit e do. Unë vaksinën e humorit, po se po, po në përgjësi edhe vaksinën, të ka qenë, unë e kam bërë vaksinën. Dhe shi do të aprovojmë në kjo lijes majmunit, po funksionoj dhe në kjo. Po zurit dhe kjo... Juroja të repër. Do të vazhdojmë akoma. Po jo, se bjull do t'i ka t'i një... Peti, shë ke mbil, mërti. Peti, se mbil, kush e mbil, e hapa unë. E pra, të ndëruar telespektatusa, ishim këtu në Stop Light, sajmë saj me Dudushin.
Juftem nesër të ndishni putanën e fundit Al Pazar me rastin e mbylljes e 10 vjetërit. Duke ju falendëruar, faleminderit për supostin e madh që keni dhënë. Faleminderit, love you so much more. Për zigandin e Rodit, mbreti shqiptar, Casa de Papel, Pablo Escobar, Squid Game shqiptar, Beni Etën vetvetiu. Apo të përshë shuin dajt pipdon? O, karo shëqerja. Karo shëqerja. Sepse kjo fëltore ashtë e ardhmja demokraci shqiptare. Unë këmë për shiko, se ju shikori në moshë këshu vë e thori, për di si jam tani apo jo? Unë jam sjetë, unë sa shpejt e t'i kulore. Pati suru për para, brigat kreshni. O, si ma bërë mishin kokën. Lukton, shkatro, armiku për Rje, zë në parti ku bebe njeva? Unë i bëjnë ato të mijat, unë i marri të jetë të tëra, një pjata, me vijgjana. Në falë, po, e ke pak më në brapa këtë më nuket. Në zhe, po, në përshen, se tani të të pykje, po, babi i këta dhjevë, që vajtja tjetët, pasaj në zhe është. I këti, bara pun ti, hajde që lojë une këshu me fjalë, po, aty më vra, kur kam vajtur atje, kupton. Dëgjojmë nga teme një cili vazhdojmë të nga tregojnë historisë pa fund. Si kam dobu. Si kam kembe të pjellë. A pika mirë. A pika gruash. Mrekulli. Pa ishe kënajsi e madhe të pjellje ma të ka. O. Asaj, doli operatë të pjellë bje fare. Kjo shkegoj dhe fjallën Niko Qile? Po mërë, po mërë, hajde mërë, hajde, po i shirim. Niko Qile? Po. Niko? Qa më shirë?